Ambasadori e Francës në Shqipëri, Christine Monroe, vizitoi ambientet e televizionit Ora News dhe Channel One, ku zhvilloi një takim me presidentin Zoti Yllin Droqi dhe drejtuesit e departamenteve. Fillimi Zoti Droqi e njohëm nga afër diplomatën franceze me punën dhe investimet e realizuara deri më tani. Studio të emisioneve. Newsroomin. Departamente në webit. Diplomatia francezi mbeti e impresionuar nga ambientet e Ora News. Je suis contente de voir de vos installations qui sont très modernes. Jam shumë e kënaqur që pash gjithë këto ambiente të cilat janë shumë moderne. Mendoj se është e rëndësishme që të shohim shërbimet e informacionit që janë objektive dhe që informojnë çdo aspekt edhe në Shqipëri, por edhe në botë. Nga ana e tij, Zoti Droqi paraqiti si armë më të fortë të televizionit të qenurit i balancuar. Si gjithmonë, Radio Televizioni Ora News ka ruajtur pankshmërinë e saj në lançim të lajmit, informacionit shkoi te publiku i paqenësuruar. Në shenjë mirënjohje, presidenti Droqi i dhuroi ambasadores Christine Moro logon e televizionit të gdhendur me simbolin kombëtar Shqiponion. Duke të falendëruar. On vous remercie për ardhjen në Radio Televizioni Ora News. Si ambasadore e Francës, ambasadore e Francës, ju jemi një njohës për vizitën që keni bërë sot. Cette visite. Ju kemi dhuruar ce titre, logan on a le plaisir de Ora News me Shqipoja sa i brenda. Merci. Merci madame. Thank you. Voilà. Pour moi c'était une visite très intéressante. Është një vizitë shumë interesante, të shohësh se si punojnë njerëzit në këto prapaskena, ku informohen teleshikuesit 24 orë në 24, kudo ku ata janë. Diplomatia franceze në Shqipëri pati mundësinë që të vizitojë dhe televizionin Channel One dhe të informohet mbi programacionin dhe projektet që kjo media ka për të ardhmen.